Kisha 700 vjeçare e Shënristozit në fshatin Mborje të Korçës, një ndër kishat më të ralla në Ballkan, rrezikon të shëmbet. Alarmi jepet nga specialistët dhe banorët e zonës, të cilët kërkojnë ndërhyrje emergjente. Pothuajse të gjithë muret e këtij kulti janë të plasaritura, ku për pasoj janë dëmtuar edhe afresket, ndërsa dëmtime ka marrë edhe tamburi i kishës. 4 muaj përpara, ose më mirë të themi sakt 3 muaj gjysmë përpara, me një grup ekspertësh të fushës, të arkitekturës dhe të inxhinierisë, kemi erdhur dhe kemi bërë një ekzaminim të kishës të Ristozit, siç e dini, një nga kishat më të vjetra në Shqipëri. Një monument kulturë i kategorisë të parë. Dhe kemi rezultuar që kisha është SOS, alarmi, dobjerë. Dhe sot, pas 3-4 muajve, pas i kam bërë disa erë problem në ministri, sot marrë ngurzimin të dalë për para medjave dhe ta deklaroj që kisha do të bjerë. Dhe duhet vëndorë një ore më parë, që të shpëtohet ky thesar i kulturës tonë kombëtare. Për kishën e Ristozit të Mborjeves nuk u ka asnjë prekupim. Pre vitesh, kisha e Shën Ristozit është lënë jashtë vëmendjes së institucioneve përgjegjëse që kanë për detyrë mbrojtjen e trashëgimisë, ndërsa mungesa e fondeve ka bërë që ajo të restaurohet vetëm në mënyrë të pjesshme. Në qarkun e Korçës numërohen mbi 360 kisha, të cilat mbartin në vetvete vlera historike, por edhe për anën arkitektonike të tyre. Pavarësisht kësaj, pjesa dërmuese e tyre kanë nevojë për ndërhyrje emergjente, për shkak se koha dhe agjendat atmosferik i kanë dëmtuar jashtëmasë.